Faleminderit edhe Markut për iniciativën e i falenderoj edhe çunat e ekipit Vllaznisë U15, sepse morën diçka përsipër, diçka të mirë, por vetë kur na folën për familjen nevojë, ndoshta jena shumë larg këtij realiteti, a din, por është një realitet i hidhur. Kjo nuk është një reklam, as mu duk unë ose fëmijët që unë stërvis që jena të mnimu, pa është një reklam që edhe njerëzit a din që në qëse kanë diçka për me pru ose diçka për me dhonë për shpijave tyne, kur i kanë mundësit e të din pak të jene një pikë referimit, kjo shpi ka që varfën e i shif një edhe vetë kushtet, shu që shpresoj që kjo mos tjetë hera fundit që vinë me nimu njerëzit, sepse është një familje që ka për me të vërdet shumë nevoj, edhe shpresoj që ditë në vazhdim kënë ditë më atë mira për ta dhe për gjithë familjarët e tyne. Si ekip, na? Mërë, kime lujt me te. Vlaja tash për të mërë. Edhe isha ola fitan gjithmonë.